Në Shqipëri, 10 vitet e fundit është bërë një debat për ikjen e shtresës elitare. Mendoni se mund të ketë një ulë lidhë se që ata të rikthehen dhe të ndihmojnë njohjen e atyre gjërave që neve ende nuk i kemi njohur mirë? Po, megjithatë unë nuk mendoj se ata që janë jashtë kanë një perspektivë më të mirë ndaj gjërave në Shqipëri në krahasim me ata që janë këtu brenda. Nga të dy anët ka keqkuptime, siç ka edhe kontribute. Besoj se është më tepër një çështje e gjetjes së një forme politike që të mund të angazhojë të gjithë, si ata që janë jashtë atyre, ata që janë brenda, dhe të ndërtojë një dialog midis këtyre elementëve të shoqërisë që janë elementë të shoqërisë shqiptare pavarësisht nga cila anë kufirit banojnë. Duke marrë shkazë në një reagim juaj, shumë prej komentuesve, analistëve, opinionistëve e shohin këtë si një vepër rehabilituese ndaj atyre veprimeve që ka bërë diktatura. Si jeni përballur me këtë koment? Unë nuk mendoj se libri ka në asnjë pjesë të tillë asnjë paragraf rehabilitues. Mendoj se në fakt është shumë kritik. Ka dy kapitull të librit që flasin për shtypjen, për përsekutimin, si të familjes sime ashtu edhe të kushërimve, të afërmve dhe të shoqërisë shqiptare në përgjithësi. Libri është një libër që është ndarë në dy pjesë, pra vetëm pjesa e parë dhe në fakt më pak se gjysma e librit trajton Shqipërinë komuniste, pjesa tjetër i përket Shqipërisë të viteve 90. Pra flasim për 4 ose 5 kapituj, në të cilët nuk përmendet direkt persekutimi, por përmendet ideologjia që e rrethonte këtë fëmijën që besonte në shoqërinë në të cilën jetonte. Unë nuk dua të them që lexuesit e kanë keq kuptuar, sepse secili ka të lirinë që ta lexojë librin si të doj, por mendoj se disa nga këto komente janë komente që mua më duket sikur shohin një vepër letrare dhe dalin rrjedhën nga një lloj bindje që një autor ka vetëm një mënyrë të shprehur i të një të vërtetë historike. Dhe që kjo duhet jetë realiste, duhet paraqitet në tonet në të cilat janë paraqitur shumë vepra të tjera që janë shkruar rreth kësaj periudhe, që mua kjo më bënte shumë për të qeshur sepse më kujtonte ato komentet e lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve në kohën e komunizmit në Shqipëri, kur artistët mblidheshin dhe dononin veprën duke thënë autori këtu nuk ka qartë sa duhet, ose personazhi këtu nuk ka qartë sa duhet, ose ka qeshur më shumë se duhet, ose është tallur me këtë por nuk e ka shprehur, duke qenë se marrim pjesë në promovimin e librit tuaj, le të themi një kryeministër apo një kryetar bashkie, ata e shohin shpeshherë sikur kjo lloj vepre është mbështetëse, domethënë le të themi ndaj atyre që ata kritikojnë. Mendoj se ka pasur disa keqkuptime ose për mendimin tim përqendrime në gjëra të gabuara që kanë të bëjnë me prurimin e librit. Prurimi, siç kam shpjeguar, u organizua nga shtëpia botuese dhe ishin të ftuar të gjithë politikanët, si nga e majta ashtu edhe nga djatha, kishte elementë të shoqërisë civile, kishte shkrimtar, kishte artist, kishte intelektual të tjerë. Për mua ishte pak e habitshme që kamera drejtoheshin vetëm nga politikanët dhe debati që shkaktoi ishte vetëm kush fishte, kush mori pjesë, pse ishte filani dhe pse jo dikush tjetër. Dhe për mua ishte një debat të cilit ju dhan për masa më të mëdha se sa duheshin. Nuk dua të them që është kjo teoria që ose me ne ose kundër nesh. Them se në një shoqëri shqiptare që del nga kjo traumë kaq e rëndë historike, që është kaq e përçarë, ku njerëzit kanë ndjenja shumë të forta rreth të kaluarës, janë edhe të kuptueshme disa nga këto reagime, që janë reagime shumë të forta emocionale. Si e shih Shqipërinë sot dhe cila mendon se është betejë që neve duhet të vazhdojmë? Ndoshta janë dy betejë. E para është një betejë për të shpresuar. Pasi mua më duket se ka shumë njerëz që nuk kanë shpresë në Shqipëri dhe shpresa për mua është një lloj detyre morale, është e rëndësishme që të kesh shpresë, që të motivohesh për të vepruar, për të jetuar e angazhuar në shoqëri. Dhe e dyta, të gjejmë një formë politike që ushqehet nga idealet. Shumë faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit ju.